Ligji 2020 i datës 7 maj 2020 prek të gjitha ndërtimet pa lejë, të cilat nuk evidentohen në autofoton e vitit 2015 për pjesën e fshatit. Të gjitha ndërtimet e përfunduara do të nënshtrohen procesit të legalizimit, edhe pse ka kaluar afati i legalizimit që mbante datën 27/6/2014. Të gjitha këto objekte duhet të kenë përfunduar strukturën përpara hyrjes në fuqi të ligjit 2020, si dhe të plotësojnë kushtet, si të ketë funksion banimi ose bujqësor blektoral, si dhe të mos jenë vendosur më parë apo konfiskimi si pas ligjit 107 të vitit 2014. Grupet e inspektimit do të jenë në teren për të bërë evidentimin e objekteve. Ne do të verifikojmë grupet e terenit. Në qoftë se një objekt është i përfunduar në strukturë, në evidentimin që do kryejmë në teren, do të vazhdojmë me procesin e legalizimeve edhe pse ka kaluar afati ligjor që kishte datën 27/6/2014. Ky ligj prek gjithashtu dhe parcelat ndërtimore në qytet dhe fshat, pasi akti legalizimit shërben edhe si akti kalimit të pronësisë. Pjesa tjetër që prek ky ligj është pjesa e parcelës ndërtimore që do të të gjitha objektet. Akti fitimit pronësisë, lejesa e legalizimit është dhe akti për fitimi pronësisë dhe mbi parcelën e saj. Të gjitha këto parcela që shtrihen mbi pasuri shtet, ne do i trajtojmë brenda 10 ditëve nga emetimi i lejes së legalizimit dhe për çdo dërgesë të faturave nga ana jonë të llogaritje sipas artave të çmimit të referencës duhet të kryhet brenda 45 ditëve. Ne i bëjmë edhe një apel për të gjithë ata qytetarë që kanë vatur dërgimi i faturave të taksës së infrastrukturës, janë mbi 200 dosje që presin që nga ana e qytetarëve të bëhet pagesa mbi taksën e infrastrukturës, të emetojnë leja dhe të paraqiten praktikëtorit të regjistrimit për regjistrimin e tyre.